Pasi sa muajsh, deputetët u rikthyen fizikisht në komisionet parlamentare, efekty i marrëveshjes mes Parti Socialiste dhe Partisë Demokratike. Rama drejtoi grupin parlamentar socialist dhe mbetet në pritje të votave për amnistin penale. Demokratët e Bashës denoncuan nga selia marrëveshjen e normalitetit me rifemelimin. Pas hetimesh dëgjata vërdosje në sterilizimit në shëndetësi, akuza e SPAK për Ilir Beqajin është ajo e shpërdorimit detyrës. Ish-ministri i shëndetësisë Suan Kua para medias duke quajtur pa drejtësi marrjen e tij të pandehur. Ndërkohë i pandehur u morë edhe Leonard Hide, kryebashkiaku socialist i Libovës. Ai akuzohet se ka shpërdoruar detyrën duke lejuar kultivimin e bimëve narkotike përkundrejt përfitimit kur ishte shef krimesh në Gjirokastër. Për të ngushtuar hendekun me spakave të atyre që punojnë në Ministri e Drejtorinë me punojnësit në pushtetin vendor, qeveria do të dyfishoj fondin për bashkit. Megjithatë, për ekspertët, kjo nuk rrit eficiencën për zhvillimin e territorit. Ndalim tani më gjatë një kronikë shumë interesante, sepse na hyn në punë të gjithëve. Për të mos pasur më referenca për të orientuar për adresa. Mos tregam shpinat tjetër të dyqanit asaj. Fiks tamam. Atëherë, me sa duket qeveria do të përditësojë regjistrin kombëtar të adresave. Procesi pritet të përmbyllet brenda këtij muaji. Në fakt, më pas adresa e rrugës, bloku banimit, numri i apartamentit dhe dhëna tjera plotësuese të adresave do të shkrihen në atë që do të njihet si kodi unik. Rruga Siri Kodra nuk mund jetë adres. Kjo ka nevojë të ketë dhe ndërtesën, dhe hyrjen dhe apartamentin dhe kodin postar. Për të mos pasur më referenca si rruga Siri Kodra e pallati me shigjeta në Tiranë apo orientime të ndryshme në qytete e fshatra të tjerë, por adresa të sakta si fillim do të përditësohet regjistri kombëtar i adresave njohur si adresari. Në planin tonë më optimist është në fillim të prillit që regjistri të jetë funksional. Më pas, me anë të algoritmeve që teknologjia mundëson, adresa e rrugës, bloku i banimit, numri apartamentit dhe të dhënat e tjera plotësuese të adresave do të shkrihen në atë që do të njihet si kodi unik. Do të identifikohet edhe më saktë se ku banon qytetari, qoftë duke përdorur kodin ose qoftë duke përdorur këtë standard të adresave. Kjo do të vlejë si për adresat e banesave, ashtu edhe për bizneset e ndërtesat publike. Në këtë drejtim, qeveria do të bashkëpunojë edhe me platformat e sistemeve të adresave Google Maps apo TomTom. Kjo, pasi në parlament të miratohen ndryshimet e propozuara në ligjin për sistemin e adresave. Ne synojmë që të nisim bisedimet që këtë informacion publik ta marrin nga regjistri kombëtar i adresave, që dhe ata të përditësojnë hartat e tyre, respektivisht siç i kemi ne. Kjo nuk është hera e parë që qeveria njofton përditësimin e regjistrit apo gjenerimin e kodit unik. Pas janë hedhur për konsultim publik, nismat e mëhershme ligjore kanë mbetur vetëm në letër. Ne jemi më së optimisti të bindur që me kësaj here kjo gjë do arrim të ndërtojmë një sistem i cili vetë përmbahet, por paralelisht punon dhe në disa plane të ndryshme. Vetë shqiptarve, përditësimi i regjistrit kombëtar të adresave pritet të ndihmojë edhe turistët e huaj. Gjithashtu, kodi unik i banesave do t'i vinë në ndihmë edhe sistemit të drejtësisë. Shpesh prokuroria e posaçme SPAK, pasi ka ngritur akuzat, nuk ka arritur dot të gjejë se ku banon i pandehuri.